Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se po takohemi në emisionin frontal, ku edhe sot si çdo ditë tjetër, mund të njeni me zhvillimet më të fundit në vend. Do cilëm shumë informacione përgjatë kësaj magazine informative, ndërkaq në studio është i ftuar Imer Zeqiri nga Sindikata e Policisë së Kosovës, me cilin do të diskutojmë në lidhje me kërkesat e tyre për trajtim më të mirë të zyrtarëve policor. Do cilëm dhe shumë informacione të tjera, mirë po para së gjithasht titujt kryesor. Ambasadori amerikan thotë se kërkesat e SBA-s në Kosovës nuk janë presion, flet për Shqipërinë e Madhe e zgjedhjet në veri. Kryeministri Albin Kurti e dërgon ministrin Liburna Liu në Maqedoninë të Veriut, edhe ky flet për rrugën Prizren-Tetov. Zëvendës ministri Radomirović viziton komunën e Leposavićit, fishkëllehet nga serbët lokal, ky thotë se e pengoj si miqi. Vazhdojnë aksioni u sjellësit për shkyqje, kësaj radhe në shtime, media që po e përsillin këtë ngjarje kërcënuan e sulmohen. E frontalin e sotëm e filloj me veriun e vendit, atje ku peticioni që poshiet si mundësi për shpaljen e zjedjeve poshiet si mundësi jo e mirë. Madje sot, kryetari Ilir Peci ka thonë që kjo nuk është forma e duhur në mënyrë që të largohen nga këto institucione komunale. Në krye të komunës së Zveçanit është tashe 4 muaj, e sa do të vazhdoj të udhëheqja të kryetari Ilir Peci edhe në vazhdim, është ende diskutabile. Kjo pasi qeveria Kosovës ka marrë një nismë për shkarkimin e tij e të kryetarëve në për komuna tjera veriore, gjë që Pecit nuk po i pëlqen. Kjo me peticion mua as pak nuk është të më pëlqyje, për arsye pse më ia dhanë dikujt tjetër një mundësi me të shkarku ty ku na mundëm. Sekretar komunës dhe si kryeministër i Republikës Kosovës me arrit një marrëveshje për të mirën e qytetarëve do të Punët komunale po i kryen nga një zyrë alternative në fshatin Kelmend, e për to Peci thot se po i shkojnë mirë në disa aspekte e në disa jo. Edhe në sekretar komune, jemi të mundume në drejtimin dhe të shërbim gjithë qytetarët komunës Zveçanit, Mirë po problemi këtë që është se ende nuk nga ka lejue qasja në bugjet. Edhe të të pakemi shumë probleme në të drejtim. Edhe takimet me qytetarët serb të komunës që udhëheq nuk po i mungojnë. Por një numër shumë i madhë të qytetarë do të gjithë qytetarët pa dalim janë të interesume bashkëpunua, janë të interesume për konkurse, kur hapën me apliku se ata serb, se ata shqiptarët. Do sot dhere tani, moj sam jo me knaqë me stilën e qytetarët komunës Zveçanit. Gjithë mullën unët me ka një pakit, se kundër shënë. Peci foli edhe për shkarkimin e nën kryetarës e kësoj komunës, Lajana Pantovic. As një herpin ditën e parë kërë ka, do sot e ka në nënshkru e vendimin, nuk ka lajmrua në punë. Sari kemi e thirë, as një herës nuk lajmrua. Peci është krye komunari i dytë që së bashku me atë të Zubin Potokut, Izmir Zeqiri, kryejnë detyra nga ambientet alternative, ndërkaq Lulzim Hetemi, që udhëheq Leposavićin, po qëndron brenda në komunë më shumë se 2 muaj. E pikrisht në komunën e Leposavićit, në urët e hershme të mëngjesit, është parë zëvendës ministri për komunitete dhe këthim, Radojica Radomirović, bashkë me 10 personat të tjerë. Një veprim i tillë i Radomirovićit është pritur me fishkëllima nga serbët lokal që vazhdojnë të protestojnë. Zëvendës ministri, duke parë një situatë të tillë, bashkë me grupin e personave që kanë shoqëruar, është zhvendosur pas ndërtesës duke pritur që ushtarët e KFOR-it të siguronin hyrjen në objekt. Raportohet se pas një ore policia e Kosovës kishte lejuar hyrjen në objektin e komunës, derisa mediave në gjuhën serbe në veri KFOR-i nuk e ka aprovuar hyrjen e tyre në objekt. Duke parë situatën aktuale në veri të vendit, zgjedhjet po shihen si mundësia ideale për ta tejkaluar këtë krizë. Kështu është deklaruar ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Jeffrey Hovenir sot gjatë një takimi me gazetar. Maqedonia e Veriut, sama ofër Kosovës, Shqipërisë dhe Bullgarisë e sama larg Serbisë. Këtu deklarata të kryeministrit Albin Kurti gjatë vizitës së tij në Maqedoninë e Veriut, duket se ja morën vëmendjen edhe ambasadorit amerikan në Kosovë Jeff Hovenier.
Në një takim me gazetare të gjatë së mërkurës, ai pa të nevojshme që të shprehë edhe një herë kundërshtinë amerikane ndaj idesë së ashtu quajtur Shqipëria e Madhe. Kam parë që në komentet publike ka brengosje për idenë Shqipërisë së Madhe, si diçka që është diskutuar në kontekst të kësaj vizite. Dua ta ritheksoj pozicionin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për këtë çështje. Është shumë e rëndësishme dhe dua ta lexoj fjalë për fjalë qëndrimin e qeverisë amerikane për këtë, që ta bëj të qartë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e mbështesin Shqipërinë e Madhe dhe nuk e mbështesim as Serbinë e Madhe. Përfaqësuesi i SBA-s në Kosovë komentoi edhe zgjedhjet në veri duke ritheksuar se amerikanët kërkojnë ecje përpara drejt shpalljes së tyre. Ne duam të shmangim trazira, kësnime të dhunës dhe gjërat të tjera të cilat pengojnë aftësinë tonë për të punuar me palët, për të fokusuar në objektiva strategjike, që është zbatimi i plotë i marrëveshjes së orit nga të dyja palët, prandaj se si do të mbahen zgjedhjet në veri, është pyetje e brendshme për Kosovën, se a bëhet kjo përmes dorëheqjes së kryetarëve të komunave ose nëse bëhet përmes një procesi ku votuesit votojnë për të larguar kryetarët aktual, peticioni. Ne jemi të interesuar vetëm të shohim procesin që po ecë për para. E zhvillimet të fundit në veri dhe sjellja e institucioneve kosovare sipas diplomatit amerikan kanë miksuar paksa raportet SBA Kosovë. Do të thëja që është një situatë mikse. Në disa çështje bashkëpunojmë ngushtë me qeverinë kurti dhe po i bëjmë disa gjëra shumë të mira bashk. Në disa çështje tjera kemi dallime, por respektojmë të drejtën e kryeministrit të Kosovës për t'i bërë zgjedhjet e tij dhe atë çfarë mendon se është më e mira për vendin e tij. Ai është kryeministri i zgjedhur në mënyrë demokratike i një shteti demokratik. Hovenier përsëriti gjithashtu qëndrimin se Washingtoni mbështet nisma që lehtësojnë lëvizjen e lirë të mallrave dhe të njerëzve. Jo vetëm për komunat në veri të vendit, mirëpo edhe për komunën e Graçanisë, zyra kombëtare e auditimit ka gjetur mjaft vërejtje në mesin e tyre dhe disa gabime mjaft të mëdha financiare, të cilët nga njësit e politikave lokale po vlerëson si të qëllimshme. Rritja të hyrave zakonisht cilësohet si sukses nga komunat, por një zhvillim të tillë jo që se promovoi, por edhe fshehu komuna e Graçanicës. Sipas zyrës kombëtare të auditimit, ky institucion lokal nuk paraqiti hiç më pak se afro 1.500.000 euro. Komuna kishte prezantuar llogaritë arkëtueshme nga taksat për ushtrimin e veprimtarisë vetëm të vitit 2022 në vlerë 222.820 euro, duke mos i prezantuar të përmblidhura dhe vlerat e paarkëtuara nga vitet e mëhershme, të cilat në shumë totale, përfshir edhe vitin 2022, do duhet të raportoheshin 1.641.635 euro. Nga kjo rezulton si antë nën vlerësuara për 1.418.765 euro. Këto dhe gabimet të tjera, për të cilat të shtatë raportoj një dit më parë, televizioni më sënë se janë duke omarur prokuroria dhe gjykata, ani pse nuk e konfirmuan zyrtaresht. Këto lëshime nga njohësi politikave lokale që ndrim Arifi nuk po konsideruan aksidentale, prandaj institucionet e drejtësis duhet hetuar rastin në detaje. Komunat, institucionet kanë them një infrastruktur teknologjike mjaft avancuar lidhur me raportet financiare, që është vështirë pra të gabohet në aspektet e këtyre numra, pra është vështirë të konkludojmë që kemi të bëjmë me gabim teknik, ndoshta është gabim i qëllimshëm, këtë duhet ta vërtetojë prokuroria. Arifi tregon se edhe më parë ka pasur raste të ngjashme, por që su ekzekutuan dënime. Ndërsa nga prokuroria thjesht e merr vetëm një njoftim që i kemi pranuar këto raporte dhe asnjëherë nuk njoftohet as për rezultatin, as hetimet e prokurisë, çfarë epilogu kam. Ndërkohë nga Instituti i Kosovës për Drejtësi tregojnë se sa mund të zgjasin këto hetime. Në paraqiten dy lloj situata se si duhet të veprohet. Fillimisht nëse një mënyrë e veprimit të caktuar flet për dyshimin se në rastin konkret kemi të bëjmë me keqpërdorim të detyrës zyrtare apo ndonjë vepër tjetër, definitivisht se në rastin konkret pa marrë parasysh do të thotë mënyrën se si raportohet apo si vjen në dijeni prokurori për një shkelje të tillë, duhet të fillojë hetimet dhe të trajtojë këtë situatë. Eshala tregon se sa mund të dënohen zyrtarët e komunës nëse shpallën fajtor. Nuk ka mjaftueshëm bashkëpunim në mes të zyrës kombëtare të auditimit dhe të prokurorit të shtetit dhe ndoshta jo bashkëpunim
nëse mund të themi dy palësh. Kurse Komuna e Graçanicës në fond për transparencën financiare ka dalur edhe sipas një raporti të institutit GAP. Ndërkaq tani flasim për zhvillimet brenda gjykatës speciale. Javë më parë mbrojtja e ish-kryetarit të Kuvendit të Kosovës Jakup Krasniqi ka kërkuar që ai të lirohet përkohësisht për një periudhë prej dy javësh në mbikëqyrje për të kaluar pa kohë me familjen e tij në Kosovë. Megjithatë, kjo kërkesë është refuzuar nga trupi i gjykues në Hagë. Kështu ka bërë të ditur zëdhënësia e dhomave të specializuara të Kosovës në Hagë, e cila ka konstatuar se vazhdon ende rreziku që Krasniqi të kryej krime kundër atyre që perceptohen si kundërshtar të UÇK-s, thuhet në njoftim. E një ndër vizitat më të diskutuara të ditëve të fundit ishte ajo e kryeministrit Albin Kurti në Maqedoninë e Veriut. E një vizitë të tillë nuk e bëri përsëri gjatë kësaj jave, mirëpo ai vendosi që ta çoj në Maqedoninë e Veriut ministrin e tij Libur Aliu, mirëpo edhe kësaj radhe dhe Aliu diskutoi në lidhje me projektin për rrugën Prizren-Tetov. Në fund javë vizitoi personalisht Maqedoninë e Veriut. E kjo është veç një nga shumë deklaratat e kryeministrit Kurti që nxiti reagime në Kosovë. Këto dy qytete që, siç thuhet, janë dy në tokë për një në qiellë, sepse kur Zoti e lëshoi qytetin në tokë, malet e sharrit e ndanë në dysh. Ndoshta për të evituar diskutimet e tilla, këtë mërkuri pari i ekzekutivit i kërkoi ministrit të tij Libor Naliut që të shkojë në shtetin Fqenj. Megjithatë, tema nuk ndryshoi. Sërisht, Ministri i Mjedisit dhe Infrastrukturës diskutoi për projektin e rrugës Prizren-Tetov me kreun e Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ametin. Është rrugë që ka ndikim jashtëzakonisht të madh ekonomik për të dyja vendet. Kjo rrugë do të krijojë një mundësi të menaxhimit të përbashkët të parkut nacional dhe pashtu të menaxhimit të zhvillimit të turizmit për të dyja vendet. E që do të mund të krijonte mundësi të reja edhe për vendet punës, por në veçanti për zhvillim ekonomik. Rëndësinë e kësaj rrugë e konfirmoi edhe Ameti. Për të qenë i suksesshëm ky angazhim dhe për të reflektuar drejt për së drejti si tek popujt ashtu edhe tek shtetet në kuadër të kësaj vizite, sigurisht që një vëmendje e veçantë ju bën edhe rrugës që është më në projektim e sipër Tetov Prizren. Konferenca për media u koncentrua vetëm në temat për të cilat deshën të prononcohen Aliu e Ameti, KSS-i nuk pranuan pyetje për media. Po në Maqedoninë e Veriut, përkatësisht në Tetovë, është deklaruar kryetari i kësaj komune në lidhje me një kallëzim penal që është ngritur ndaj tij. E pritën me simbole kombëtare shqiptare. Në mirëseardhjen që kryetari i Tetovës Bilal Kasami dhe ai i Qajrit Visar Ganiu e organizuan për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, duket se pati shkelje të ligjit. Andaj, Ministria Punëve të Brendshme të Maqedonisë e Veriut bëri të ditur se kanë ngritur kallëzime penale për shkelje të ligjit për përdorimin e simboleve shtetërore. Dy kryetarët janë marrë në pyetje nga policia maqedonase. Këtë veprim të autoriteteve policore e ka konsideruar absurd kryetari i Tetovës Bilal Kasami. Ngritja e flamurit kombëtar dhe intonimi himnit në sheshin e Tetovës ka qenë pra ajo veshmo pjesë private, t'i themi, dhe nëse mund të më dënojnë, mund të më dënojnë mua si qytetar, por nuk mund të më dënojnë mua si kryetar komune dhe si institucion si komun, sepse pjesa e organizimit zyrtar ka qenë konform ligjit. Ai madje ka një thirrje për të gjithë qytetarët pjesëmarrës në këtë organizim. Une i thras të gjitha ta qytetarë të cilët mund të paditen dhe të donohen për këtë organizim të drejtojnë drejtun dhe unë jam i gatshëm të barë të gjitha përgjegjësit financiare dhe institucionale. Në fakt, ligjore, jo institucionale. Të gjitha këto a i ka konsideruar si tentime për friksim dhe heshtje si në kohën e komunizmet.
Tani sillim një informacion nga institucionet e drejtësisë, bëhet fjalë për prokurorinë themelore të PIS, e cila ka kërkuar caktimin e masës së paraburgimit ndaj Tush Frokut, të dyshuar për vrasjen e dhëndrit të tij Anton Prela më 7 gusht. Këtë për ekspres e ka konfirmuar zëdhënësi i prokurorisë Shkodran Nikshi. E në lidhje me vendimin të cilin e ka marrë gjykata themelore në Peni, tani do të realizom një lidhje direkte me avokatin Gani Kelmendi. Përshëndetje, zotri Kelmendi, nëse po më dëgjoni, ka përfunduar seanca se i përket caktimit të masës së paraburgimit ndaj zotrit Froku. Po përshëndetje, s'pari po kërkoj falje se në rrugë, ja. Po, sa po kemi dalë nga seanca, është kërkuar masa e paraburgimit për një mujë ditë, sa është kërkuar për i prokurorisë, dhe i akuzuari Frokaj, i klienti jemi, dhe tani ka edhe një avokatër zotri Baljoku, akuzuar për 4 vepra penale, për të cilat dyshojnë se i ka kryer dy, po se po, për dy, jo. Qaq, për momentin e ka caktuar 30 ditë para burgit. Ndregull, a mund na tregoni më shumë detaje se sa, qka u tha gjatë kësaj seance ku caktua dhe masa e para burgimet? Ashtë e pati shimë se vepra penale vrasë se eksistan, ashtë e pati shimë se eksistan andajtja pa leje. Por dëmtimi pronë se huaj, dhe shtërnimi për automjetin të qene ka shqicuar që shumë që i ka krytë të dy vetra me që personit që i ka unë automjetin nuk ka qeni kërcnuar, automjetin nuk i është dëmtuar, i është cilë në gjenis që që ka pas. Po, cili është qëndrimi dhe cila është gjendja e të dyshuarit për vrasje kur ju tashmë e keni parë sot? Eja, gjendja shërume, e po ditë që e ka vratë mikun edhe dhëndrin. E ka edhe vratë gru, se ka edhe gurin e mbëtërës, personin e viktimin, dhe bakje unë bakje ka kuptu se ka arë në gjeni që shka arë, momenti kritik ka qenë për të i pashmokë që përmi të vipën për qene ka kri, por tani kanë kalu gjitha, duhet pajtuat me kese dhe gjenja shumë e ronë, shumë i ngarkum, shumë i mërzitën, shumë. A mund na tregoni më shumë detaje se si e keni gjetur djetë dyshuarjen për vrasje? Tha që a i po qëndronë të branda një shtëpije të pabanuar, cile ishte gjendje ti? A gjenja ti a ishte i demoluar komplet, une pas ftesi që më ka bërë dhe më ka cektu tërmini kur më shku me morë, me qatë objektin e pabanuar ishte broj, qatë broj, zisë këndërajt, ishte një gjenja tepër e ronë, tepër e shtirë, ka pranu më orë, ka orë në kjerë me neve, kemi avrutin i punë për bezinit, e kabini kafe, kabini lëngë, e ka ushtë ushqi pak, ushqime dhe për momentin, nuk kam të kështë një shenë që mi arë në stacion policisë të tërzu, është mbrojt një heshtje, edhe sa duke të kërrua zgjens. Po, si keni i ronë gjurëmët e ti një ditë më parë, kur edhe keni gjetur? Me është lejmruar aj, aj me ka kërkuar që vetë mund të sanë për më tërzuar, edhe për me arë, kanë që përfasuar edhe stacionin policisë të bejë, kër i kom të rëgu se e kom në kërë dhe po e bi me veti. Ka që shumë ka të reguar zotri Froku gjatë kësaj periudhe kohore a ka pasur kontakt me dikë tjetër? Jo, për atë moment nuk ka pas, sot se ka pas ushqim në përshtepia, që shërqin, dhe kryesisht ka kalu e kohen me objektin ku e dhe kom gjithë. E qarta, mund nga të regoni sot spesifikisht se cili është qëndrimi ti dhe gjendja ti, që farë thoshtë në lidhje me rasin për cilin a i po akuzuo tashma? Bave për penoli, si du që tjetë e dhe të pranoj, jo si vrasje të ranë, po vrasje qastit, albatje paleje po ashtu dhe të pranoj se me të edhe ka kuj vepën, kurse të të tjera të pendime dhe të sa të ndikojnë në masën që do të merën dhe tjina, do të shqyqojnë. Zotri Froku ka qenë i akuzuar edhe më parë për vepra të tjera penale, sa do të vështirëson këtu procesin gjyqësor ndaj ti? Ka qeni, unë e kam pasë, se dhe onë të pikris për ato dhe njëna, me të dhe të kotisë civile, se e kanë go pak modhe, po ka qeni ishtë një vjedhe, edhe në fakt ka blesë senet vjedhme, edhe është impliku si vjedhë si hajnë, për ta dhe denume. Pra ka qeni klienti juaj edhe më parë. Zoti Froka i takoni familje të pasër dhe të ndeshme, edhe absolutisë mund të më shvitë bërë të sene, por zonët e tila që dhe qenë mërë dhe eksistojnë dënimeve në bëjtë përkërije që i banë.
A mund na tregoni më specifikisht për shkak që është raportuar se zotri Froku ishte larguar nga vendi i ngjarjes me një vetur të grabitur. A mund na tregoni më shumë informacione rreth kësaj? Ju ka treguar se ku e ka gjetur? Pikisht folet se këtë derisa ka qenë ikje, ka po njëri një njofshëm. Edhe ka largu pikjere, ka murkjere, ka shkutin për shtëpia. Asë një sen tjetër më gjabua si ka këtësnua, si ka dëmtua, si ka plashkita, si ka shtërmua. Edhe, pikrisin në të dy vepër për cilat, pa kurzuat e në rasin e ikes, se i ka krye shtërnimi dhe dëmtimin e pronës e hujës. Po diku shtjetër a ka qeni informuar për vendodhjen e ti marë para syrës që zotri Froku është larguar nga vendgjë? Nuk kam asë informatë për ti në edhe. Që e lukat që bërë që tjesë nuk të takon mi ditë ato gjona për cilët, ato e njëra të cilët i mbërë nëjë përveqë. E qërë. Zotri Kelmendu, një falenderoj për këtë paracitje direkte në emisionin frontal. A, gjithashtu, fende për shëndetë për ju e shikmus ju. E ne shikues të nderuar vazhdojmë me informacionet të tjera. Në fakt tani është koha për bisedën në studio. Unë tëftuar e kam Imer Zeqiri nga Sindikata Policisë së Kosovës. Zotri Zeqiri, mirë se vini në emisionin frontal. Mirë se vini gjatë, faleminderit. E kemi parasysh që një ditë më parë dy departamente brenda Policisë së Kosovës kanë bajtur një protestë. Sa mund na tregoni më konkretisht se për çka bëhet fjalë? Po, në realitet dy njësi të zyrtarëve civil apo stafit civil që ne kemi në policinë e Kosovës, bëhet fjalë për flotën operative apo njësia e cila bën riparimin e të gjitha automjeteve në policinë e Kosovës, që këtu hynë domethënë kategoria mjeshtrëve automekanik, autoelektricist, autolimar, me një fjalë të gjithë mjeshtrit që bëjnë riparimin e automjeteve të policisë Kosovës, si dhe pjesa tjetër ka qenë njësia apo ata zyrtarët e stafit civil që bëjnë mirëmbajtjen e objekteve policore, kur themi mirëmbajtjen, domethënë me të gjitha pajisjet tjera përcjellse, e që edhe tek ta e kemi domethënë edhe ata janë një kategori e mjeshtrëve që janë të certifikuar si mjeshtër, qofshin mjeshtër të ujësjellësit apo të rrymës etj. Dhe kërkesat e tyre gjatë kësaj proteste kanë qenë që të bëhet vlerësimin e koeficient si mbas pozitave që i kanë, domthonë si mbas profesioneve dhe punës që i kanë, e që me ligjin e ri të pagave cili është implementuar në shkurt, nuk ka ndodhë të këta, të kjo pjesë, të kjo kategori, dhe jo vetëm të kjo kategori, sepse neve në policinë e Kosovës kemi mbi 900 pjestar të stafit civil, staf mbështetës që na mbështesin në të gjitha aspektet qoftë në tekniken informative, si IT dhe asistent administrativ të ndryshëm, që shumica për tyre nuk janë të kënaqur me koeficientet, vlerësimin me koeficient si që kanë, pozitën e punës, dhe për arsye se prej këtyre 900-ve, 603 kanë pasë zbritje pagë me ligjin e ri të pagave, dhe nuk është vetëm paknaqësia të kjo pjesa e stafit civil, mbështetës që kemi në policinë e Kosovës, por paknaqësi kemi edhe të zyrtarët policorë me autorizime policore, sepse të këta fillimisht me ligjin e pagave ka ndodhë mos ekzekutimi i shtesës për rrezikshmëri, është tani ky muaj i 7 që ende nuk kemi ndonjë përgjigje konkrete për pas premtimeve që i kemi bënë pas në vazhdimsi si zyrtarët policorë, ashtu edhe kjo pjesa e stafit civil. Dhe mlefi tyre ishte, domethënë, kaloi durimin dhe ata kanë filluar me një protestë në vendin e tyre të punës. A mund na tregoni se si është manifestuar kjo protestë? Nga kush, nga punëtorët? Nga punëtorët, pra a është bojkotuar puna, apo në qëfar punë është manifestuar? Në realitet ata gjatë protestës nuk kanë punuar, dhe më hanë ka qenë gjatë orarit të punës, dhe ata kanë qenë gjdo moment, gjdo kohë kanë pritë që dikush nga Ministria e Punëve të Brendshme do t'i vizitoj, ishte edhe kërkesë e sindikatës që t'i vizitojnë punëtorët së bashku dhe spaku, të japim atë realitetin se ku gjinde një komisioni cili është duke punuar komision qeveritar, që si mas zyrtarët Ministrisë Punët Brendshme është duke punuar rrëth klasifikimit të këtyre koeficientve, apo më mirë më thamë përmirësimit të këtyre koeficientve, si dhe për shtesën e rrezikshmërisë për policinë, mirë po deri me tani, dhe më thamë, nuk kemi pas në një reflektim nga Ministria Punët Brendshme dhe nuk ka qenë askush që të vizitoj, dhe më thamë ata gjatë tërku kohës kanë pritë se dikush nga ministria do t'i vizitoj dhe spaku t'ju japë shpresë, ka zgjat gjatë tërë orarit të punës. A u mirëprit edhe nga kolegët e tjera, apo po ati
Apo ati koordinim në mesin e gjithë tyre? Jo, në realitet të gjithë kolegët janë solidarizuar me kërkesat e këtyre kolegëve, sepse është një drejt ligjore e tyre dhe vërtet jo është bërë pa drejt në klasifikim të koeficientëve, dhe të gjithë kanë qenë të solidarizuar, prandaj edhe nëse vërtet kështu nuk do të reflektoj Ministria Punës Ndërbranshme rreth kërkesave të tyre, atëherë protesta ka gjasat që të zgjerohet edhe të pjesa tjetër e stafit civil, ndoshta edhe më shumë. Sa persona prafërsisht kanë qenë pjesë e protestës tjetër? Po në këto dy grupe, domethënë kanë qenë, te flota operative janë rreth 60 të punësuar, ndërsa te këta mirëmbajtës të objekteve janë rreth 40, domethënë mund të themi se kanë qenë rreth 100, me përjashtimet vogla që dikush nga ta ka mund të jetë në pushim vjetor. Ju keni bërë një kërkesë pra që dikush nga Ministria e Punëve të Brendshme t'ju përgjigjet atyre? Po, në realitet, unë pardjeme një herë si e kam marë para lajmërimin nga këta punëtorë se do të protestojnë për kërkesat që i përmendëm. Unë e kam adresuar një kërkes me shkrim drejtuar kabinetit të ministrit punët branshme dhe vetë ministrit që të takohemi qoftë me mua, qoftë me punëtorët, vetëm me qëllimin matë mirë që atyre të tregohet se ku është situata dhe diri kur do të zgjatë këj mos përmirësim e këtyre koeficientëve dhe i kushteve të tjera. Mirë, po në realitet, deri me tani nuk kemi marë ndonjë përgjegje, që nuk do të dëshiroja që kjo të vazhdoj kështu në heshtje dhe Ministria e Punëve të Brendshme mos të përgjigje të tyre kërkesave, sepse qëllimi i jonë, i imi personal edhe i të gjithë punësuar në policinë e Kosovës është që të përmirësojmë kushtet dhe të vazhdojmë punën normalisht, sepse ne jemi institucioni vetëm i sigurisë në vend dhe pesha e këti institucioni është jashtëzakonisht e madhe dhe për shtetin, prandaj paknacit janë jashtëzakonisht mëdhaja, shqetësim tjetër është për posë që kanë fillu këj grup i vogël me protest, atëre është edhe shqetësimi më i madhë është se paknacit e tyre në njërë individuale kanë filluar të shprehin edhe zyrtarët policorë me autorizime policorë edhe kjo pjesa tjetër e stafit civil duke dhe ndërheqje vullnetare nga policia Kosovës dhe të gjitha këto ndërheqje që ipen nga policia Kosovës të gjitha ta janë profesionist të dëshmuar dhe me një përvoj të gjatë në punë e që do të dëmton të shumë institucionin e policisë dhe ndoshta dhe vetë qeverinë. Pra ka zyrtarë policorë të cilët kohëve të fundit kanë dhe ndorheqje për shkak të paknacive që i ka në lidhje me trajtimin e tyre branda këti institucione. A mund nga të regoni për afërsisht se sa është numri i zyrtarëve policorë të cilët kanë dhe ndorheqje? Po vetëm brenda këti viti kemi dikon rrët 50 zyrtarë policorë duke përfshirë dhe këtë pjesën e stafit civil, e që kryesisht apo shumica për i tyre kanë dhënë ndërheqje për shkak të paknacive, për shkak të një pagë jo të dinitetshme dhe kushteve të tjera në punë, si që janë sigurimi shëndetësor, ligji për pensionim, shujta, një shpërblimi një paget 13, mos pagese e ullëtimit, mos shpenzimeve të ullëtimit, e shumë kushtet e tjera, prandaj këtu veç që janë grumbulluar. Unë personalisht kam qenë një zhgënjur me këtë pjesën që në ka dalë si shtes këtu edhe klasifikimin koeficient me ligjin e ri të pagave edhe kjo shtesa për rrezikshmërinë policinë e Kosovës e cila mendoj se nuk e ka asnjë logjike që është ndërprerë dhe është jashtëzakonisht e paarsyeshme sepse jemi dëshmitar të shumë operacioneve të suksesshme apo të veprimeve të përditshme të zyrtarëve policorë e që rreziku për shëndetin dhe jetin e tyre është jashtëzakonisht i madh. Kemi dhe statistika që janë treguesi mjaftueshëm që të vërtetojmë se zyrtarët policorë me autorizime policore bashkë me stafin mbështetës këtë pjesën e stafit civil gjithmonë gjatë kryesh detyrave zyrtare janë të rrezikuar. Prandaj them që shtesën për rrezikshmëri vërtet mund ta ndalin, por rrezikun policit nuk mund t'ja hecin. Po pse u ndal shtesa për rrezikshmërinë? A keni marrë ndonjë sqarim? Po thoni që keni kërkuar sqarim në realitet, neve edhe pas implementimit të ligjit edhe gjatë diskutimit publik, kemi vrejt se do të ketë një defekt të tila, apo do të ketë edhe paknaci për arsye se në ligjin e pagave, është përcaktuar një shumë prej 1% e
komplet buxhetit të pagave për shtesën për rrezikshmëri dhe për shtesat e tjera në policisë që janë orë të shtesë pas orarit të punës, mandej orë ose puna gjatë ditëve të festave dhe vikendeve, mandej edhe kjo pjesa për stafin civil që ka qenë një shtesë për punë të veçantë, e shumë shtesat të tjera si që janë edhe zbritja e vlerës përvojës punës nga 0.5 në 0.25, mandej edhe hesqja apo anulimi i tri pagave për cilëse për zyrtarët policorë që i kanë më herët i kanë marrë pas pensionimit, edhe shumë e shumë të tjera dhe neve kemi bërë kërkesa, kemi pas takime edhe me ministrin edhe me qeveritarët të tjerë dhe të gjitha këto i kemi shpreh edhe gjatë bisedes me ta, mirë po këto i kemi adresuar edhe të avokati i poplit që në fillim të shkurtit për shkak se e kemi vrejtë se kjo do të ndodhë dhe do të kemi pak nëci dhe krejt këto edhe gjatë bisedave dhe gjatë kërkesave gjdo herë në ashtën se po do të bëhet kjo dhe për këtë kemi informacione se është formuar edhe një grup punuos në kuadrët qeveris që është duke punuar për regulimin e këtyre çështjeve, mirë po vërtet kjo koha e gjatë më shumë se 6 muaj që nga implementimi i ligjit të pagave dhe më hanë edhe të ne gati veç ka humbë durimi dhe këto paknacit janë evidente, shprejhe atyre me dorheqe vullnetare, shprejhe atyre me protesta, e që kjo nëse vërtet nuk kemi ndo një përgjigje konkrete mund të zgjerohet dhe të përket situata në policinë e Kosovës edhe pse neve nuk jemi ata që po e duam këtë, po duam që të normalizohemi, të i kaluhen këto, të plëcohen këto kushtet dhe të funksionojmë sepse jemi institucioni vetëm e sigurisë në vend. Kur ka qenë hera e fundit që keni pasur mundësi të diskutoni me ministrin e punëve të brendshme në lidhje me të gjitha paknacitë që keni pasur? Në realitet, hera e fundit mund të them që ka qenë ndoshta para një muaj e gjysë apo dy, në një takim jo formal që i kemi diskutu këtu dhe ka premtu se vetëm kjo situata sa të qetësohet pak se neve do të bëjmë edhe është një farforme edhe me ka thënë direkt se është duke punuar këj komisioni që përmenda në kuadrë qeverisë të Republikës Kosovës dhe do të dalë me rezultate. Mirë po, definitivisht, po e thëmë edhe një herë dhe më hanë kjo së tërgjatë më shumë se normalja, mbi 6 muaj ditë dhe ka humbë bëdhe durimi dhe kanë humbë shpresat se vërtet do të bëhet diçka. Unë po dëshiroj dhe po shpresoj që do të bëhet vërtet diçka nga këj komision, po deri kur që nuk kanë caktuar në ndonjë afat kohor, do të thonë, janë të papërcaktuar dhe kjo është çështja që edhe ka humbë durimi dhe ka fillu të humbë durimi të pjesëtarët e policisë Kosovës. A mund nga të regoni fillimisht për këto kategoritë të cilat kanë protestuar një ditë më parë, në qka po diskriminohen? Po, në realitet, diskriminimi më i madh është ajo klasifikimi në koeficient baraz me një mirëmbajtës. E thashtë dhe maherët, ta të gjithë janë mjeshtër të kualifikuar dhe të certifikuar për punën që e bëjnë. Prandaj, kjo është ajmë lefi tyre se si mund të rangohet me koeficient baraz me një mirëmbajtës, apo nuk është puna veç e mirëmbajtësit, po është edhe nuk ka pas ngritje paget e ta, për kundrazi ka pas zbritje paget. Në vend që mas gjithë këti inflacionit që ndodhi këto 2 vite, neve kemi mirë prit dhe kemi prit me një shpresë, jashtë të konisht madhe këtë ligjin e pagave dhe implementimin e ti, se vërtet do të ketë një ngritje jo për luks, apo për me pas një ngritje që është e papërballueshme, por një ngritje spaku sa për ta amortizuar këtë pjesën e inflacionit që ndodhi, dhe kjo vërtet nuk ndodhi, kështu që këto janë ato të gjitha paknacit që në një farë forme po dëmtojnë edhe institucionin e sigurisë në vend, dhe po thamë edhe një herë shqetësu se janë dorëheqjet vullnetarit të cilat po ndodhin për mos me thamë gati çdo ditë, do më hanë çdo të dytën, tretën ditë kemi nga një dorëheqje, që është jashtëzakonisht shqetësuese. Krahasuar me vitin e kaluar, është ngritur numri i zyrtarëve policor të cilët kanë dhënë dorëheqje? Në realitet, nuk e di si periudhë kohore, sepse edhe vitin e kaluar kemi pas një numër të konsiderueshëm dorëheqjeve, nëse e marrëm si vit komplet, kanë qenë rreth 100 dorëheqje, mirë po edhe ato dorëheqje që kanë qenë, domthonë kanë qenë përjashtimisht që nuk është marrë shembull ky ligji i pagave, sepse unë e përmenda më herët, kemi qenë vazhdimsi në kërkim të sigurimit shëndetësor dhe jetësor për policinë e Kosovës, që është i domosdoshëm dhe është jashtëzakonisht me prioritet,
Et që tani kë, jo që mbeti në hijen, po nuk po përmendet, neve kemi bërë kërkesa konkrete, reale, edhe me projekte, se si mund të bëjmë një sigurim shëndetësor alternativ për policinë e Kosovës. A mund të tregoni më specifike se si mund të realizohet një gjë e tillë? Për shkak që sigurisht për gjitha kategoritë është i rëndësishëm sigurimi shëndetësor, mirë po kur vije puna tek policia e Kosovës, normalisht që është më e theksuar kjo nevojë. Po shumë e vërtet, unë jam që të bëhet dhe nëse presim që të bëhet ligji për sigurime shëndetësore, është një do të shkojë me vite dhe duke pas parasysh punën specifike në policinë e Kosovës, rrezikshmërinë punë e shumë çështjeve të tjera dhe si institucione sigurisë, neve kemi biseduar dhe disa herë me drejtorin e Byrës Kosovare të Sigurimeve dhe ai na ka ofruar një modalitet se si mund ta bëjmë sigurimin shëndetësor alternativ, e kjo do mund të bëhej qoftë me Byrën Kosovare të Sigurimit me marrëveshje, qoftë marrëveshje me ndonjërin nga kompanitë private, e që ta bëjmë këtë sigurim shëndetësor, dhe ky sigurim shëndetësor sjell kosto apo kushton, më mirë thënë, dikon rreth 4.5 milion apo 4.5 apo 5 milion euro që të bëhet sigurimi për rreth 9500 pjesëtar sa ka aktualisht policia e Kosovës, edhe neve kemi menduar se kjo nuk është një shumë e papërballueshme për buxhetin e shtetit që të bëj me sigurim shëndetësor institucionin e vetëm të sigurisë në vend. Prandaj, neve kemi diskutuar edhe me Zotin Sveçla për këtë çështje, nuk ka thënë se nuk bën të bëhet, por mirë po nuk kemi marrë përgjigje konkrete nga asnjëri nga aktorët e qeverisë, sepse u jemi drejtuar edhe me shkrim, që kur apo si mund të bëhet, ndoshta duke aluduar se është një kosto mirë, por nuk është një kosto e papërballueshme dhe kështu kemi mbetë. Po ashtu kemi pas kërkesë edhe për ligjin për pensionim, në moshën 55 vjeçare, që është një ligj i cili është hartuar qysh para 70 viteve dhe se cila qeveri që ka ardhë ka premtuar se do të dërgojnë kuvend, po ashtu kanë premtuar edhe këta se do të dërgojnë kuvend dikun në fund në dhjetor të vitit 2021, e patën shty për afat të pacaktuar dhe tani me aktualisht spakun nga qeveria nuk përmendet se kur do të dërgohet ky ligj, është shumë i nevojshëm për dy arsye kryesore. Unë e them, jemi policia më profesionale në rajon, do shta dhe më gjerë, mirë po jemi policia me moshën mesatare më të shtyrë, gati ka arrit mosha mesatare në 28 vite, në mëhan jemi me, është edhe vjetërsia, mandej, edhe qështja tjetër është se zyrtarët policuar pas pensionimit nuk kanë pension, sepse mbesin me një pension pleqërisë si çdo qytetar tjetër që arrin moshën 65 vjeçare për 100 euro. Domthonë si çdo qytetar tjetër që arrin moshën 65 vjeçare dhe gëzon një pension prej 100 euro. Dhe duke llogaritur punën specifikat e punës policinë e Kosovës, përgjegjësia jashtëzakonisht e madhe, rreziku permanent në çdo hap dhe në çdo moment që ballafaqohen me situata të rrezikshme, domethënë është një mund të themi dhe është një diskriminim për policinë e Kosovës, sepse të shërbesh... Po përse nuk kanë pension pjesorët e policisë e Kosovës më të lartë, se sa i pleqërisë? Në realitet, po nuk kanë asë njëri nga punëtorët e sektorit publik, të gjithë përfundojnë kështu. Po. Të gjithë përfundojnë kështu, dhe pse kjo nuk bëhet për të gjithë, po edhe për neve spaku me këto specifikat e punës që i përmende, sepse ky ligj për policinë e Kosovës është hartuar ka sigurisht më shumë se 70 vite dhe atëherë është tentuar të bëhet sikur se është për FSK-n. Dhe më halë nësë po kërkojmë më shumë se ata dhe kur jemi me këto specifika, mirë po pse ky ligj nuk po dërgohet në ku vend, nuk kemi ndonjë përgjegje konkrete, por po sasaj që disa hare kanë përmendë se ka kosta financiare, mirë po ne jemi njerëz, këtë polici e ka formua vetë buxhetja apo Republika e Kosovës dhe jemi ata që i shërbejmë edhe popullit edhe shtetit, prandaj kjo do të duhet të bëhej me njëherë që atëherë kur është draftuar dhe pse edhe tani ky proces i ligjit për pensionin po zhagitet, definitivisht nuk e kemi tani për tani ndonjë përgjigje konkrete. A keni informacione në vendet të tjera të rajonit, cila është mosha e pensionimit të pjesëtarëve të policisë së Kosovës dhe cili do të ishte ndikimi nëse këta do të pensionoheshin në moshën 55 vjeçare? Po, në realitet, nëse e marrim për shembull Maqedoninë Veriore, ata
gati asnjëri prej tyre nuk e arrin moshën 50 vjeçare dhe pensionohen. Unë kam takuar kolegë tyne, sepse kemi marrëdhënie të mira me sindikatat e rajonit, dhe mirë po ata e kanë një sistem tjetër, domthonë të rregulluar, edhe sa i përket punës së pensionimit, edhe sa i përket vlerës së pensionit, për shembull, ata e kanë 30 vite përvojë pune, plus 10 vite ju numërohet si beneficion 40 vite. Në momentin që i bën 30 vite, pavarësisht çfarë moshe ka, ai pensionohet dhe pensionohet me mesatarën e 3 pagave të fundit që i merr. Domthonë, është jashtëzakonisht një benefit i mirë, mirë po ata kanë një sistem të rregullimit tjetër. Nuk po them të bëjmë si ata, por unë po them të bëjmë edhe më mirë se ata, sepse meritojnë. E përmendët sigurimin shëndetësor, mirë po krahas ti, sigurisht zyrtarët policorë, në vazhdimësi marrin shërbime shëndetësore, si mundësohet një gjë e tillë? Sigurimi shëndetësor, domthonë, se cili zyrtar policor që kërkon ndihmë në një shtëpi të shëndetit apo në të spitali, të gjitha shpenzimet i paguan sikur se cili qytetar, qoftë i punësuar apo i papunësuar. E vetëm janë ndihmë që zyrtarët policorë gjatë lëndimit në detyrë që ju jepet nga ne i kemi shërbimet mbështetëse, shërbime shëndetësore në kuadrin e policisë Kosovës, dhe nga ata ndihmohen nga buxheti i policisë Kosovës, domthonë këto shërbime shëndetësore ju ofrojnë një ndihmë, apo ata që lëndohen në detyrë u hiqen shpenzimet gjatë shërimit. Domthonë e vetmja mundësi është kjo, e që ato mjete domthonë janë tërhiqen nga buxheti. Duhet diçka me lënë keq për me shërbyer një pjesëtar të policisë Kosovës i cili lëndohet në vendin e punës. A ka shumë zyrtarë policorë të cilët lëndohen në vendin e punës, për shembull gjatë këtij viti, a keni të dhëna se sa zyrtarë policorë kanë mësuar lëndime? Nuk kam dhënë statistikë brenda viti sa janë lënduar. Mirë, po kam statistikë që nga themelimi i policisë së Kosovës kemi mbi 4000 raste të lëndimeve në detyrë, e që një pjesë e tyre kanë mbetë edhe me invaliditet të përhershëm. Prandaj, edhe kjo është njëra nga ato indikacionet që duhet pa tjetër të bëhet sigurimi shëndetësor për policinë e Kosovës, për pas asaj që nuk e përmenda, neve e din kështu opinionet që kemi deri me tani 23 zyrtarë policorë që e kanë humbë jetën gjatë kryerjes së detyrës zyrtare, mandej kemi rreth mbi 300 zyrtarë që i ka zërë ndekja në detyrë, gjatë krimes detyre zyrtare, e përmenda mbi 4000 raste të lëndimeve, 237 zyrtarë që janë smurë gjatë kryrës detyrave zyrtare, i kemi mbi 500 apo 528 zyrtarë që i kemi me smundje kronike të vazhdueshme, që janë mjekim të vazhdueshëm. Si trajtuan këto raste? Po, këtë raste, unë e thash, për pos shërbimeve shëndetësore, aqë sa kanë mundësi që u dalin në ndihmë, do më thënë, rastet e tjera duhet të trajtohen në njërë individuale dhe me shpenzimet e veta. A është nevojshme në rastet të tila të kejtë pensionim të parakoshëm? Definitivisht, unë po quhet pensionimi parakoshëm, ligji për pensionim moshën 55 vjeçare do të ishte ai i cili edhe do të zbuste punën e pensionimit edhe do të freskonte një farë forme policinë e Kosovës me gjeneratat e reja. Për shkak se e thash është mosha mesatare, jemi me vjetër, policia me vjetër në rajon. Sa ka lëviz kjo moshë ndër vite? A keni të dhëna pro, a po shkon duke u bërë mosha mesatare më e vjetër, do të Në realitet, do të duhet të bëhe më re gjatë inkuadrimit të gjeneratave të reja në policinë e Kosovës, po tani për tani është një loj, ka stagnu aty dikun 47-48 vite kjo mosha mesatare, derisa një pjesë të tyre që të arrinë atë pensionimin moshën 65 vjeqare, sigurisht që me kalimin e kohës kjo do të vjenë duke rënë që kjo mosha mesatare do të zbritet pak sa do kudo, mirë, po definitivisht tani për tani jemi këtu dhe për ata dhe është shumë i nevojshëm që ligji për pensionin moshën 55 vjeqare të dërguat në kuvendet të implementohet sa më parë. Po për shujta, dhe është një qështje cila her pas here rikthehet në vëmendjen e gjithë publikut, shujta të policisë së Kosovës, sa janë të rëndësishme? Po në realitet, saj për këtë shujtjes, neve këtë të drejtë e kemi të
përcaktuar edhe me ligjin e policisë dhe me udhëzime administrative. Këtu t'ja bashkangjas, jo vetëm shujtën, po kemi edhe një shpërblim përfundimit të një vlere të një pagë për të gjithë ata pjesëtarë të cilët kanë treguar performancë të mirë, apo thënë më thjesht të gjithë ata që nuk kanë bërë ndonjë shkelje disiplinore, që janë shumica atyre. Për këtë kemi edhe në ligjin e policisë, është neni 27, që na njihet e drejta edhe e shujtës edhe e këti shpërblimit për një pagë në fond vetë, shtesë, si dhe me një udhëzim administrativ që nga viti 2018, që të dyja këtu edhe shujta edhe vlera një pagë apo paga e 13, e që asë një herë nuk është bërë ekzekutimi i tyre, dhe ne si sindikat para 2 viteve kemi organizua dhe kemi bërë padi në gjykat për të dyjat. Tani më kanë filluar që të dalin disa akt gjykime të shkallës e parë, ku po njihet kjo paga e 13 të disa gjykata, po njihet edhe shujta, dhe kanë filluar që të bëhen të plot fuqishme këto akt vendime. Domthonë, po na duhet me bo padi që përmes gjykatës të realizojmë të drejta tona ligjore, e që kjo, përpos që nuk i kanë marrë me kohë zyrtarët policore dhe pjesëtarët e policisë këtë pjesë, këtë shtesë, qoftë shujtën, qoftë këtë shpërblimin e një page për fund vit, ka kriju kosto në buxhetin e shtetit për shkak se tani më kjo paguhet me kamat, mandej paguhen shpenzimet administrative në gjykat, mandej paguhen edhe shpenzimet e tjera që vërtet në këtë rast është dëmtuar dhe po dëmtuohet edhe buxheti i shtetit. Kështu që a ka pasur shumë raste të tilla për të cilat tashmë gjykatat kanë marrë vendime? Këto lëndët janë proces. Unë e di që kemi dikun mbi 6.000 apo 7.000 pjesar policisë që kanë bërë padi, dhe tani më këto, mësi kanë filluar që të bëhen të të fëqishëm të gjithë, po e din që po realizohet ajo drejt për mes gjykatës, dhe dashta të them që edhe për mes televizionit ju i të bëjë thirje të gjithë atyre që janë kompetente dhe ministri i punët branqme, që të lejojnë të realizohet kjo e drejt, dhe mos të fillojnë zyrtarët policorë që të bëjnë padi tani edhe për këto vitet, për shambull për vitin 2022, sepse padit nuk e thash jenë bërë për vitin 2018, 2019, 2020, për 4 vite, dhe ato për 4 vite tashmë po realizohen për mes gjykatës, dhe po dëmtohet me një kosto jashtëzakonisht lartë, jenë pyetje miliona euro, që po dëmtohet buxheti qofti qeverisë, qofti policisë Kosovës, dhe kjo është e parësyshme, prandaj është momenti që ata të fillojnë spaku për këto vitet e tjera, që mos detyrohemi prap të bëjmë padi, edhe që mos edhe mos dëmtohet buxheti dhe të realizojnë të drejtat e veta pjesëtarët e policisë kur jemi te këto dy çështje. Pra tha që rreth 7.000 pjesëtarë të policisë së Kosovës kanë ushtruar padi të tilla. Ndërkaq numri i totali pjesëtarëve të policisë së Kosovës, nëse po e mbaj mend mirë, thashë është rreth 9.500 apo? Dikon aty sillet, po rreth 9.500. Do thotë 1% mjaft e lartë e pjesëtarëve të policisë së Kosovës kanë ushtruar padi, si pasojë që shteti paraprakisht nuk u ka siguruar shujtat. Po, është shumë e vërtetë edhe shujtën, edhe sepse vetëm të themë në detaj që një pjesë e policisë e gëzon shujtën. Jemi te njësitë speciale dhe te kjo pjesa e flotës operative, për ndryshe shumica nuk e gëzojnë këtë drejt, edhe pse e njohur me ligjin e policisë dhe me udhëzimet administrative që i kemi brenda për brenda policisë. Prandaj, kjo pjesa tjetër nuk e di pse pak spaku e kanë neglizhu situatën, mirë po e kanë mundësin që ta bëjnë prapë. Dhe mana e nuk është e mbyllur. Zotri Zëqiri, unë ju falenderoj që ishit pjesë emisionet Frontal sot. Falenderit edhe ju për mundësin. Ndërka që një shikues të nderuar, vazhdojmë me informacionet të tjera dhe flasim për një aksion të ujësielësit i cili kësa e radhe ishte në komunën e Shtimës. Tashmë si çdo javë, ekipi i kompanisë rajonale të ujësielësit Prishtina bashkë me policinë dolën në teren. Kësa e radhe aksionin do e zhvilloni në komunën e Shtimës. Inspektorët fillimisht shkuan tek një biznes për të bërë shkyqjen e ujit të pishëm, pasi që të njëjtit nuk paguan borxhin ndaj ujësielësit, ani pse ishin paralajmëruar disa herë. Derisa bëi kontrollimin nga inspektorët, prezenca e mediave nuk i pëlqeu njërit prej pronarëve të këtij biznesi. Shele gojë rasti zdo më tani, shele gojë. Gojë, shele rasti zdo më tani. Këtu filluan sharjet e kërcnimet ndaj ekipeve të medjave, derisa pati edhe sulm fizik.
Prandaj, domosdoshëm ishte edhe intervenimi i zyrtarëve policor. VPK përfundoi në pranga. E kjo nuk ndaloi që ekipi i ujësillësit të bëjnë shkyqjen e ujit të pishëm. Inspektorët vrejton edhe një kyqje ilegale të dyshimt në autolarjen e putënjetit biznes, ku edhe këtu bënë shkyqjen. Aksioni vazhdoi edhe në një biznes tjetër të komunës së Shtimes. Me kesh përdorim të ujit të pishëm, të njëjtin veprim kishte bërë edhe pronari i këtij biznesi. Ai ishte i vetëdijshëm për borxhin e para lajmërimit që KRU Prishtina ja kishte dërguar. Ka një herë kush përzgju ai non stop. Se unë alësia se po no, ja tallon me. Mirë, po me ujë të sjellësit, me lave turat, është e papranueshme kur një pjesë e konsiderueshme njerëzve nuk kanë ujë. Gabimi jam. Megjithatë, inspektorët i treguan edhe hapat e radhës që ky i fundit duhej t'i merr. Nëse ri kyçi është legalisht bëhet kallëzim penal. Se do të thonë vetëm tëm pronën e ujësjellësit. Kërej këto riprogramimin, pjesën e borxhit, njësi shtimës. Okay. Aksioni vazhdoi në të njëjtën komunë e në një biznes tjetër të radhës. Edhe këtu u bë shkyçja e ujit të pishëm. Për të gjitha këto shkyqje të realizuara gjatë së mërkurës, folën nga KRU Prishtina. Asnjë sulm, asnjë sulm verbal apo fizik nuk na ndal në punën tonë. Ne jemi të vendosur që të shkojmë deri në fund, sepse uji që trajtohet është një kosto e lartë e trajtimit të ujit dhe shpërndarjes së tij deri te konsumatorët. Nga kompania rajonale ujësjellësit Prishtina, vazhdon apeli për qytetarët që të mos keq përdorin ujin e pishëm. Shikues të nderuar, me këtë kronik ne po përfundojmë emisionin frontal për sot. Unë ju falenderoj për vëmendje, mirëmbëjtje.